E tmeshme, po punonte në një ndërtesë bie nga lartësia punëtori. Sot rreth orës 16 në lagjen Apollonia Fier, shteta si DM 40 vjeç. Duke punuar në një ndërtesë ka rënë nga kati i dytë i objektit dhe për momentin ndodhet në spitalin rajonal Fier në kujdesin e mjekëve. Në vendngjarje ka shkuar grupi hetimor i cili po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes.